11 vite që rrugëve të qytetit nuk ec i vetëm. Kjo pasi 61 vjeçari, mënyr i drizi nga Kaçaniku, gjithmonë shoqërohet nga koali i tij, të cilin e ka quajtur Dori. Ja, ja, emri bashkë, kima si, se më koni zi, dhe në vranqë, në koni kuqë, dhe dëri, në koni bardi, dhe në gjëkë, në koni i sërëm, dhe në zekanë, që të o mirëna me bëjtësi. E ku mua këta, në hi, se jam i kam të dhe, begi dhe anë këne, jam i shmu të i frime, e ku mua në hi, me tha mua, da në shkoj i marë në gjonë, e me bëjtësi mirëna. Shkoj i shle lopë në sapa, në mëngjes, në bromë me shkoj i marë, i bi në shpe, me tha, i hi, për shkoj i dhe, krahas kafshëve të tjera, 61 vjeçari mban. Urtin më të mban të ka me Dorin. Në qështë ta gji, kolomëc, son, uj, tëra, edhe e marrë dhe në bish. Madje, a i shprejt se tashme ka të vështirë të dalë jashtë shtëpis, pa të. Ku ka bosi shkëk. Ka shkëj, shkëj me tha. E upi kua gjëtë dhe në rëdhume me tha. Ndryshe, 61 vjeçari vazhdon të merret me bujtësi.